It's... Shkot në akcion të gjatë. Normalisht, jo e menqër është kjo. Ashtë e përsia jona. Ma munga. Dhe të edhin, babqë, që edhe ajë shënon. Perfekt. 63.82 minuta e 19 sekunda dhe në fund. Po esë, ma munga, po vrapon. Po bën qka po donë. Ajde për tri pigi. O, me që në të në në parket normalisht në fundin të zbresin tifozët e flisave poshtë.